Në Shqipëri institucionet kryesore të rendit dhe zbatimit të ligjit njoftuan sot për ngritjen e njësive të përbashkëta hetimore në 6 qargje të Shqipërisë kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik. Njësi me ekspertë të policisë, financave, shërbimit sekret, prokurorisë dhe kontrollit të shtetit do të hetojnë korrupsionin tashmë jo vetëm në Tiranë, por edhe në Durrës, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Gjirokastër. Projekti është mbështetur nga qeveria amerikane dhe programi Sfida e Mijëvjeçarit. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Institucionet kryesore të zbatimit të ligjit dhe të ekonomisë në Shqipëri vendosën sot të ngrejnë grupe të përbashkëta hetimore kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik në 6 qarqe të mëdha të vendit. Drejtuesit e prokurorisë, të Ministrisë së Brendshme dhe të Financave, të Shërbimit Sekret dhe Kontrollit të Lartë të Shtetit nënshkruan një memorandum për të ngritur njësi hetimore të përbashkëta pranë prokurorive në Durrës, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Gjirokastër. Prokuroria e përgjithshme e Shqipërisë Ina Rama tha se njësia e Tiranës organizoi brenda një kohe të shkurtër disa operacione kundër krimit ekonomik në tatime, dogana dhe shkëmbime të tjera tregtare. Numri i rasteve të hetimit dhe dërgimit për gjykim të çështjeve për korrupsion është shfrytur në mënyrë të ndjeshme. Viti 2008 ka qenë, siç thash më parë, një vit me një ngarkesë të plotë pune. Kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit Robert Çeku thot se bashkëpunimi më i ngushtë midis institucioneve shqiptare të zbatimit të ligjit është më se i nevojshëm, sepse edhe korrupsioni tashmë është i sofistikuar. Dhe korrupsioni sot duhet pranojmë që është i sofistikuar. Nuk është një korrupsion i cili mund të gjendet lehtë në zyrtar të lartë të shtetit. Në vite është rritur lufta kundër korrupsionit, por edhe vetë korrupsioni ka fituar përvojë. Kemi të bëjmë me një korrupsion profesional. Ndërtimi këtyre njësive hetimore është mbështetur nga programet të posaçme të Qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ndihmojnë Shqipërinë për të forcuar institucionet e vendosjes së ligjit. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, John Withers, nxiti institucionet shqiptare të godasin krimin, trafiqet dhe korrupsionin, duke vendosur arrendjen dhe ligjin. Prosecutors must remain independent and free from any coercion or political influence. Prokurorët, thot ambasadori Withers, duhet të mbeten të pavarur dhe të lirë nga çdo shtrëngim apo ndikim politik. They must be free to follow the evidence wherever it may lead, and they must have the courage to do so. Ata duhet të jenë të lirë që të ndjekin provat ndaj kujdo që dyshohet për shkelje dhe duhet të kenë kurajo për ta bërë këtë, thot ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Withers. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik është në qendër të vëmendjes dhe të debateve në qarqet politike shqiptare, por edhe një kërkesë kryesore e institucioneve euroatlantike ku Shqipëria punon që të integrohet. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.